vlezë dhe motra, faleminderit gjithve për pjesëmarrjen në, por këtu sot duhet ishme këtë drejtim me ata surrat halet. Më fali më fjale, po nuk dit tjetër loj. Plera hajdut që nuk kam e kanë këthyrë në kosh plera këtë shtetë. Vlezër, o sot o kur ky vend duhet i kthehet demokracia. Vlezër, ky vend po shkon drejt gërminës. Fëmijët që gjithi keni jashtë shtetit, bujshit që nuk kanë po jeti prodhimet gjithan në kanale, nuk jetohet më në këtë vend. O sot o kur ky parlament duhet i kthehet demokracia, ose ta kthehet komunizmi.